Përshëndetje, më dëgjoni? Përshëndetje, ju dëgjoj shumë mirë. Po, jemi bashkë drejt për drejt, faleminderit për që pranuat të flisni, zoti Parruca, sepse në fakt keni qenë i zënë për gjatë gjithë kohës, unë e përmenda, jeni angazhuar vullnetarisht në Thuman. Është në rregull, është okay. E vlerësoj telefonatën sepse është gjë shumë e mirë që ti përcjellim edhe publikut mesazhet edhe të shpresës edhe të mirëkuptimit të gjendjes tyre. Faleminderit. Diçka mbi angazhimin tuaj, zoti Parruca, të këtyre ditëve, çfarë keni përjetuar, çfarë keni parë, çfarë përcjellni për shikuesin? Normalisht është një gjendje shumë e natyrshme pas situatës tërmetit ku Ankthi, le të themi, është emocioni dhe ndjesia kryesore që shumë qytetarë kanë përjetuar në familjet e tyre personalisht, por edhe natyrshëm kjo gjë është më e dukshme tek ato familje që kanë përjetuar, le të themi, dëmtime serioze të banesave të tyre ku krahas ndjesisë së rrezikut për jetën kanë edhe ndjesinë e humbjes të pronës tyre që e kanë ndërtuar me shumë kujtë e sakrificash. Kështu që familjet të prindërit të gjyshrit normalisht janë në një gjendje ankthi, pasigurie për ardhmen e tyre se si do i bëhet, ku do të qenë stre për fëmijët e tyre, edhe normalisht edhe ky ankth dhe pasigurie prindërve pasurohet tek fëmijët. Kështu që është e natyrshme, është e nevojshme që të bëhet një ndërhyrje e mirë koordinuar edhe specializuar tek gjitha grup moshat. A ka patur shumë persona të cilët kanë patur vërtet nevojë mirëfilli për asistencën në këtë rast, zoti Parruca, sepse frikën, ankthin e kuptojmë të gjithë, po persona që vërtet kanë kaluar si në traumë nga kjo pjesë. E drejtë. Unë faktikisht sapo kam ardhur në Bush rastisht para 15 minutash për ta parë pak situatën këtu, sepse 2 ditë të shkruaj jam angazhuar te kampi në Thumana. Edhe bashkë me kolegë të tjerë, fushë psikosociale, psikolog, punonjës social, jemi angazhuar në skuadra, duke kaluar në përçadrat e ndryshme, duke folur me familjet që kanë humbur pronat e tyre apo kanë humbur në rast më të keq edhe familjar apo të afërm të tyre, të fëmijët të tyre. Kështu që është më se natyrshme të shohësh simptomat të ankthit, simptomat të depresionit, dhe është një stres akut që manifestohet në një gjendje parehatie dhe janë të trazuar, janë të ngashruar, është e vështirë që të përmbajnë emocionet, por nga ana tjetër ka edhe nga ata që janë të mpyrë emocionalisht. Edhe gjitha këto janë reagime të natyrshme emocionale dhe fizike që karakterizojnë këtë gjendje post traume. Zoti Parruca, cila grup mosh është prekur më tepër? Për momentin e kam theksuar dhe një studio tjetër, grup mosha që le të themi shfaq më shumë problematika të grup mosha e prindërve, le të themi fundit të rjetave e lartë, domethënë ata që janë prindër dhe gjyshës, sepse kanë përjetimin jo vetëm frikën për veten e tyre, por kanë edhe frikën për fëmijët e tyre. Ndërkohë që tek më të rinjt dhe tek fëmijët për momentin janë më pak të traumatizuar, por kjo nuk do të thotë që ato do t'i përjetojnë, le të themi, efektet e post-traumës më vonë. Muajt, le të themi, ditët e javët e muajit të ardhshëm do të karakterizohen nga një shfaqje si çrregullimi më shumë tek fëmijët. Për momentin janë prindërit që janë më shumë të traumatizuar. Nga çfarë është çfarë vënë re në kampin në Thumana në 2 ditët e shkuara. Dhe ajo që të gjithë jemi përqendruar tani, zoti Parruca, është se çfarë duhet të bëjmë më pas, teksa këto post-lëkundje të tërmetit vijojnë. E kuptojmë të gjithë pjesën që ka kaluar, gjithë traumën e shkaktuar, kjo edhe duke parë dëme nga afër për personat që vërtet janë prekur, por si duhet të sillemi kryesisht fëmijët të cilët presin nga çasti në çast një lëkundje tjetër, për shembull. Cila është asistenca që duhet marrë në këtë rast? E drejtë, jam përveç se psikoterapeut, jam edhe trajner psikosocial i kualifikuar, i akredituar për punën me fëmijët, edhe me kolegë të kësaj fushë. Ajo që neve rekomandojmë gjithmonë është mbajtja e fëmijëve në natyrë, aktivizimi i tyre, angazhimi i tyre në lojra në grup, ku fëmijët kanë mundësi që përmes lojës të angazhojnë kapacitetet tyre të brendshme, siç janë gëzimi, hareja, bashkëpunime të tjerë, besimi me të tjerë, ndërveprime me të tjerë. Janë pikërisht elemente që në efekt në nivel fizik, emocional dhe mendor shkaktojnë atë që quajmë reziliencë, pra aftësiri për të rritur tek fëmijët. Dhe është pikërisht loja në natyrë, aktivitete në natyrë
që në mungesë të stafeve psikosociale të trajnuara për të zhvilluar këtë aktivitet me fëmijët, janë vetë prindërit që duhet bëjnë një përpjekje ekstra për të futur në atë botën e fëmijës, të zhvillojnë këtë lëra me fëmijët, të dalin së bashku, të angazhohen në aktivitete në natyrë. Qëndrime përpara televizorit për kohë të gjatë apo për radion realisht nuk rekomandohet. Patjetër që Ankthi është një frikë që reflektohet në të ardhmen, që çfarë do na ndodh ardhmen, të gjithë kanë nevojë të informohen, por qëndrimi përpara ekranit edhe radios apo internetit gjithë ditën më shumë e ushqen këtë ankth se sa e minimizon atë, kështu që unë do t'i rekomandoj prindërve gjyshërve që dhe vetë ata të dalin, ta vazhdojnë jetën e tyre normal, në natyrë sidomos, sa më shumë, të merren ata me aktivitete fizike. Dhe kontaktin me ekranin edhe me radio ndoshta ta mbajnë më të kufizuar në 1, 2 apo 3 herë maksimum në ditë, jo më shumë. Zotë Parruca, edhe një pyetje të fundit ju lutem, sepse ju keni qenë përgjatë pjesës më të madhe kohës në Thumana, tek kampi, ndërsa sot jeni në Bubsh. A keni ju ndonjë rast apo raste për të veçuar që keni parë dhe kanë qenë vërtet të vështira për ta sjellë më konkrete? Janë rastet janë gjitha komplekse. Do të thënë janë po t'i shohësh në çdo familje është traumatizuar dhe efektet edhe nivelet e traumës tek familjarë të ndryshëm janë në nivele të ndryshme. Kështu që për ne si specialist fokusi është tek antari i familjes, si le të themi paraqet një kompleksitet më të rëndë të situatës, për ata që janë në gjendje ankthi, të rënduar, paniku, në gjendje depresioni, ku kanë vështirë ose t'i shprehin emocionet ose janë vazhdimisht i shprehin emocionet në një lloj ekstremi që për neve tregon që personi është me të vërtetë traumatizuar. Kështu që fokusi është pikërisht tek ata fillimisht, por pastaj punohet me gjithë familjen për të menduar që si t'jepet mbështetje gjithë dhe atyre që janë më të cënueshëm në këtë situatë. Kështu që duhet menduar në periudha afat tani jemi në periudhë emergjence, por duhet menduar që çfarë ndihme konkrete të qëndrueshme sistematike në javët e muajt e ardhshëm duhet ofruar, duhet siguruar në bashkëpunim me instancat shtetërore të shërbimet psikosociale që ofrojnë në nivele qytetesh, qarku apo bashkish edhe njësish administrative. Po. Edhe diçka në fund fare, sepse asnjë rast nuk i ngjan tjetrit, sigurisht. Po sa mund të zgjasin këto trauma, zotë Parruca? Në kohë flas. Po, e drejtë në kohë. Çështja është që le të themi situatë e traumës pas tërmetit i ngjan disa elemente tjera ku shkaktojnë frikë edhe ankth për jetën, siç mund të jetë një tentativë për vrasje apo vrasje, kanosje, aksidente rrugore. Të gjitha këto janë ndodhi që shkaktojnë ankthin për jetën, edhe shkaktojnë atë që ne si specialist e quajmë çrregullim i stresit post-traumatik. Edhe kjo është një çrregullim që është deri diku i rëndë edhe kërkon një ndërhyrje mjaft të specializuar edhe të mirë. I shfaq pasojat, i shfaq le të themi simptomat e veta disa javë apo muaj pas përjetimit të evenimentit traumatik që ka shkaktuar ankthin për jetën. Edhe është pikërisht një punë që duhet filloj që tani nuk do të presim që simptomat të shfaqen në muajt, javët apo muajt e ardhshëm, por duhet bërë një ndërhyrje sa më herët për të ndërtuar ato aftësitë ripërdoritëse që i quajmë, tek qoftë fëmijët, qoftë tek të rriturit, për të parandaluar le të themi efektet më të rënda në të ardhmen. Kështu që efektet mund të zgjasin në kohë, mund të zgjasin disa muaj, mund të zgjasin edhe me vite në rast nuk trajtohen herët. Ky është mesazhi. Faleminderit shumë. Një koordinim të mirë me gjithë instancave të shërbimeve psikosociale. Faleminderit shumë zoti Parruca dhe suksese dhe bravo për punën tuaj në këto ditë vështira për ata banor. Përgjigjime dhe juve për reflektimin e situatës. Punë mbar. Faleminderit.